Sot. Jo, anglezët, më bëmë në rëtilë, anglezët malkimi dhion, sëpse Anglia sërish nuk e, është e shpreja famshme, futboli po këthet të shtëpio, se it's coming home, dhe sërish futboli ngelli rrugës, ngelli në Berlin, Gjermani, dhe nuk u këthyë në shtëpio, dhe në fakt, për para 3 videsh në Euro 2020, por që zhvilluar në vidin 2021, Anglia lojti në finale ndaj i Italis, po në Wembley, po në Londër, le themi në shtëpinë e saj dhe në zemrën e Britanisë madhe në stadion mitik, dhe humbi ndaj Italis me 11 metrësha. Vjon mallkimi edhe zhgënjimi për Anglinë, por për isë vërtetës, atë që ju e përmëndët, edhe festa që ka takuar Spanjolve, kjo është një Spanjë që me të vërtet ka thyer rekorde. Spari thyen rekordin sepse bëhet skuadra që fiton kampionatin Europian për herë të katërt. Dhe deri më tani kishim Spanjën me 3 trofe të Europës, ka dhënë kampionë botën në vitin 2010, dhe Gjermania me 3 trofe të kampionës së Europës. Tani shkon 4 Spanja. Tani shkon 4 Spanja dhe lë Gjermaninë. Më pas ka Franca 2 kampionate europian, ka dhe Italia 2 kampionate europian, një nga Holanda, një ka Danimarka, një ka Greqia, por po them ato që në një farë mënyrë më kujtojnë këto momente dhe janë kryesorë. Kështu që Spanja vendos rekord sepse fiton kampionatin e katërt europian. Ndërsa Anglia në rtil pra humb finalen e dytë radhës në një kampionat europian dhe nuk fiton një trofe. Madhoria, kjo është foto. Në fakt, brilliant. Kjo është faqja pra seleksionit spanjolle dhe futboll spanjish, po kjo është faqja që ne kemi punuar, po. We did it pra ne ja bëm dhe ne jemi kampionët e rinj të Europës. Është në fakt dhemi mbreti ose mbretëresha e re e Europës, sepse sot luanin edhe dy mbretëri. Sa merit ka i trajner atje, Andi, që nuk është Del Bosque, nuk është përshamu Mourinho. Absolutisht. Mund diskutojmë gjithë shka në rëtil sa të kemi kopë, dhe kjo është një foto shumë e bukur. Në kryo është a i trajneri Luis de la Fuente, që ka ishën trajner i 21 vjeçarve, që një pjesë mirë të kryo futbolistëve di, edhe shumë e të drejtë, se trajner spanjol, ka ku do trajner spanjol, kemi dhe Pep Guardiolën, kemi trajner spanjol që i kërkojnë ekipe tira, i nuk është në nivelin atyre, por me një përullësi, me një thjeshtësi. Ma dhe dhe Rogën, për shumbull, trajneri Anglis e ka 5.8 milion, po e themi me euro, me gjithë në Anglika pound, 5.8 milion euro, për një vjeçar e gjysëm ose për një dy vjeçar, ndërsa kjo e kishtë 1.25 milion euro. Se edhe titun e kam për bugurë, diferencë shumë madhe. Së 4 kampiones, se këshu i dhe. Edhe Kobertina. Shiko, Luis de la Fuente, që në fillim në rëtil para këti Europiani, pra të njërë Spanjës, ka deklaruar dhe i bindur, që ka thënë, unë them që ne kemi ekipin më të mirë, më të fort, dhe ne do të fitojmë. Edhe më pas me vështirësit që i dolinë, a edhe kur kishtë përbalë Gjermanin. Fituan nga individet apo nga grupi? Shiko, kjo Spanjë e këti viti kishte diçka ndryshe dhe diçka që ishte shtesë. Që unë në fakt në program Minuta Zero gjithmonë e kam bërë pyetje, sepse kam qenë moderatori, por më pas krijova edhe mendimet apo edhe idet e mia dhe ndryshimi im duke marrë dhe mendimin e specialistëve ishte kjo. Dhe atë që ka thënë dhe vetë trajneri Luis de la Fuente, që në Spanjë i mësuar që të bëhet lojën tiki-taka me pasime, të pasoj pa fund deri në realizimin e golit. Dhe kjo Spanjë kishte këtë, bënte lojën, por kjo Spanjë në rtil me Luis de la Fuente nuk ishte vetëm zotrim topi, por kishte dhe vertikalizim. Normalisht duke pasur Lamine Yamal në njërin krah dhe Nico Williams nga krahu tjetër, dy lojtarë shumë të shpejtë, këto ishin elementët shtesë të kësaj Spanje. Pra, zotrim topi, në mbrojtje mund kishte pak ato problemet, pak defekte të saj, por prapë ishte mirë se mbronin grup, dhe fati i madh i Spanjës, ja këtu është momenti në fakt, kur ka vërshëlluar arbitri Letëksir fundin e ndeshjes, se ne do të shojmë pamin nga pjesë e parë, do të shojmë edhe përmbledhjen e golave të plot. Se stadiumi po thuaj se 80% ishe anglez. Stadiumi ishte 71.000 vënde Olimpia Stadion i Berlinit, gati një 50.000 ishin anglez, me gjithë se cila federat kishtë nga 11.500 nga 12.000 bileta se cila. Kështu që kjo Spanjë kishtë lojnë tiki-taka, por kishtë vertikalizimin, kishtë shpejtësin e Lamine Yamal, kishtë shpejtësin e Nico Williams. Nico Williams, të një Spanja mundi Anglinë me rezultatin 2-1, dhe golët, pjesë e pari ishte pak e mërzitshme, e bezdishme, se dyja skuadrat... Do sa kishin frikë, do sa postulionit. Nuk, shiko, kur shkon një finalit, kamerat Europian, edhe mbi gjitha për historinë që kishte pas vetës Anglija, për dhe Spanja, spari nuk dëshiron të humbasësh. Por prap, Spanja bëri atë lojnë saj. Dhe në pjesën e dytë, falje pasimit Lamine Yamal, Nico Williams, pra ansori tjetër i Spanjës, ishte ai që shënoi
golin e parë dhe zhbllokoi ndeshjen. Anglia barazoi me zvendësimet që bëri, me Cole Palmer që shënoi një gol shumë bukur, mirë po një lojtar që hynte në fushën e lojës para si zvendësues Mikel Oyarzabal i Real Sociedad, ishte ai që 4 minuta nga fundi vendosi ndeshjen dhe Spanja fitoi me rezultatin 2-1. Dhe për të mbyllur atë ide, atë rastin me Yamal, që mund të ishte po dhe rastet me Jamal, po, që mund t'i finalizon dhe Jamal, dhe në rezultatin mund shkonte 2-0, ose mund të bënde 2-1 Jamal pak me herës se bëri Oyarzabal. Edhe i rasti Anglis që ishte në momentin që ndeshja mund shkonte 2-2, e shpëtoj dhe portieri, po me gjitha Dani Olmo, që festoj sigur të shënonte gol, sepse ishte, le themi, logike dhe legjitime në atë moment. Pra kjo Spanjë, është ajo Spanjë që ka fituar në 2008, në 2010, në 2012, me zotrim topi se kishte, por nuk e kishte aq fiksim, nuk kishte, le themi, zotrim topit qëllimi. Ishte dhe vertikalizimi dhe shënimi i golave, që fal këtyre dy futbolistëve, Lamine Yamal dhe Nico Williams, De La Fuente mund ta bënte dhe kishte mundësi që e bëri. Tani Nertil, Spanja bëhet jo vetëm që fiton Europianin për herë të katërt dhe futet në histori, por bëhet ekipi i parë që fiton 7 ndeshje radhazi. E thën më shkoqur dhe më trut, që fiton të gjitha ndeshjet që kaluan deri më tani në kampionatin evropian. Mund të Shqipërinë me ekipin e tretë. Ekipin e dytë mundi. Po e dytë, po e Shqipërinë. Të tretë e ta quaj. Është ekipi që ka shënuar 15 gola në 7 ndeshje. Ka fituar 7 ndeshje, 6 i ka fituar brenda 90 minutave dhe një ndeshje ka fituar në 120 minuta me Gjermaninë. Ka shënuar 15 gola, më shumë se çdo skuadër tjetër, edhe fituese e kampionatit evropian ka shënuar Spanja dhe ka psuar mos gaboj përpara kësaj ndeshje kishte psuar 3 gola, një që psoi nga Cole Palmer ka psuar 4 gola. Pra, 15 gola të shënuar, 4 të psuar. Vetë me ndoshë që ka shumë futbolistë të rinë, ka talente. Tani këta dy ansorë, Lamine Yamal, 10 shtunën, në datë 13 korik në bushi 17 vjeç, Nico Williams, që shënoi golin e parë në finale, në datë 12 korik në bushi 22 vjeç, kështu që këta e kishin dhurat për ditë lindje. Lojtarë të tjerë zakonshëm, Lamine Yamal është një futbolist i Barcelonës, ka thyrë çdo rekord mundshëm dhe unë do... Dhe topin për golin, tek Willian. Dhe pasimin. Ka dhënë 4 asiste. Gjithë këti Europiani, Lamine Yamal ka dhënë 4 asiste, pra 4 pasime për gola. Ka shënuar dhe një gol shumë bukur ndaj Francës në gjysmëfinale që u shpall edhe golin më bukur i fazës gjysmëfinale. Nga ana tjetër, Nico Williams ai ka dalë lojtari më i mirë i ndeshjes në mbrëmjen e sotme, sepse e pash, shiko, sot përveç trofeut që dorëzohet Spanja që ngjitet në fronin e Europës, do t'jepen në rti ledhe të shmimet lojtari më i mirë i turneut dhe i riu më i mirë i turneut. I riu besoj Yamal, për të parë, por i riu më i mirë i turneut, unë besoj që nuk ka dyshime, pra që do t'jetë. Ja ku i kemi, faleminderit regjia, pra best player of the tournament, do të thotë lojtari më i mirë i turneut, Rodrigo, pra Rodri, po spanjoll dhe i riu më i mirë, unë nuk kisha dyshim, edhe për para kësa ndeshje, Lamine Yamal. Pra, tek faqja zyrtare e Federatës Spanjolle të Futbollit, që për ju vërtetë kemi punuar gjithë këtë muaj. Super. Rodri ka bërë një super kampionat europian dhe ka 2-3 vite që lojtari që luan 70 ndeshje në sezon me Manchester City, ka fituar tek Spanja, ka qenë kryesor, dhe me këtë mënyrë se si përfundoi te kampionati europianit, Rodri apo Rodrigo mund të jetë një kandidatët kryesorë edhe për fitimin e topit art. Po patjetër, lojtari më i mirë i turneut. Tani këtu kemi mbretin e Spanjës dhe princin e Anglisë. Princi William, mbreti i Spanjës, Chiellini që dorëzon, ka dorëzuar në fillim trofeun, Giorgio Chiellini, kapiteni i Italisë, po e themi së bashku me Bonucin, se Italia është fituesja e fundit e kampionatit evropian. Edhe organizimi perfekt, organizimi perfekt, spektakular. Jude Bellingham, Nertil, ishte ai që nuk është se dha më të mirën e tij. Mirë po ishte ai që nëse Anglia do të fitonte kampionatin evropian, shpalli kampion Eriksoni me Capellon, vështirë se Anglia do t'i vinte të shpallë kampion. Kjo është Giorgio Chiellini. Fakt vazhdon mallkimi anglez, Gareth Southgate është kritikuar. Po ka pas, këtu është u shpallën që kanë pas Begamin e Shirerin e shumë tjerë. Prince Williams bashkë me djalin. Vazhdon mallkimi anglez. Është çuditshme, është çuditshme. Gareth Southgate disa momente edhe nga ndeshja. Shumë e çuditshme në fakt Andi, sepse okej, gjithsesi, po ta marrim gjithë të kampionatin evropian, Spanja kishte eliminoi për shkak para finalja e këtij kampionati ose finalja që duhet ishte Spanjë-Gjermania. Shiko, shumë mirë Gjermania mund ta merrte atë ndeshje. Ishte një ndeshje ishte vërtet spektakël, shumë e bukur, një betejë shumë e fortë, një luftë sportive në Ertil dhe ne kemi sulmuar finale para koshme dhe ashtu ka rezultuar. Tani
Spanja ka nisur në grupin ku bënë pjesë edhe Shqipëria, se themi se mbaroi kampionati evropian, themi që patjetër ka qenë Shqipëria, por në grupin ku bënë pjesë Shqipëria, Spanja e nisi në Berlin, e nisi në stadiumin e Berlin në ndeshjen e parë Spanjë-Kroaci 3-0 dhe përfundoi gjithë kucimin në 7 ndeshjeve në Berlin me ngritjen e trofeut. Në ndeshjen e parë ka mundur 3-0 Kroacin. Në ndeshjen e dytë ka fituar 1-0 me Italinë fal një autogoli, por që e dominoi Italinë çdo aspekt. Në ndeshjen e tretë në grup mundi Shqipërinë 1-0 edhe me linjën këta e dytë. Dekada e ardhshme ky brez i Spanjës për kampionatin botëror super favorit. Që kampionati botëror është shumë afër për 2 vite. Lamine Yamal momentin që shkëlqen 16 dhe 17 vjeç, po të vazhdoi këtë rendiment, patjetër që po. Edhe William. Nico Williams është 22 vjeç, do të jetë 24 në botërorin e ardhshëm, patjetër që në formë, në kulmin e tyre, edhe më të pjekur madje, edhe pak më të pjekur megjithëse sërish të rinj. Patjetër do të ketë ndryshime, Morata ndoshta pak vështirë, Dani Carvalho apo një tjetër që ka mosh, por Spanja ka Pedrin lojtar të ri, ka Dani Olmo lojtar të ri, ka në pankin Fermin Lopez e tjerë e tjerë, kështu që Spanja është mësuar që në 2008 fitoi kampionatin evropian, pastaj në 2010 kampionatin botëror, në 2012 sërish kampionatin evropian, kështu që hap një cikël. Edhe trajnerit i është ofruar rinovimi deri në 2028 madje, edhe për 4 vite edhe për 4 vite të tjera, kështu që kanë çdo gjë në rregull, por ai botëror do të jetë edhe shumë, le të themi, më i madh, me shumë skuadra, ka më shumë vështirësi një kampionat botëror sesa një kampionat evropian. Në total Nertil në këtë kampionat evropian pra Spanja është edhe golashnuesja më e mirë me 15 gola. Është UEFA për Yamalin. UEFA për Yamalin, pra bota në këmbët e tij. 17 vjeçar, lojtari i ri më i mirë i turneut, Rodri lojtari më i mirë i turneut, pra le të themi nga një farë mënyre nga të gjitha moshat, Messi i ri mund të cilësohet, Spanja merr gjithçka. Ne kemi pasqyruar në program gjithë këtë ditë. E katërta ne jemi këtu, domethënë kam sërish kampion evropian. Marka, media prestigjioze sportive spanjolle, le të themi madrilene dhe momenti i ngritjes së kupës, se ka ngritur Morata. I vetmi nga ai ishte kapiten. I kaluar. Paga shumë nga garda e vjetër Alvaro Morata dhe i kritikuar shumë në Spanjë. Në fakt duke shumë e duan në Itali se sa në Spanjë dhe kjo ka qenë një polemik, por ai është kapiteni i skuadrës që nuk është se shkëlqeu me gola, por ka bërë atë rolin edhe të liderit dhe ka punuar shumë për skuadrën. Ky është momenti i ngritjes së trofeut nga Alvaro Morata dhe futbolistët e tjerë. Nëse shohim pak edhe titullin edhe një herë pra se si hapet ose është titulli kryesor në median prestigjioze spanjolle Marka, por shumë patjetër shumë burrë dhe interesant në momentin e ngritjes trofeut që nuk kemi parë. E katërta është këtu, thotë pra la kuarta ja është aki. Edhe jemi kampionët e Evropës. Kampionët e Evropës për herë të katërt edhe rekord. Kjo është marka një skuadre patjetër që ka qëndruar shumë pranë. Më pëlqeu shumë titulli i UEFA-s për Yamalin, sepse bota në këmbët e tij. 17 vjeçar. Kjo është një media tjetër spanjolle, e Corriere dello Sport. Spanja kampion e Evropës. Spanja kampion e Evropës, Oyarzabal befason Anglinë në minutën 86, ose ka le të themi në surprizë Anglinë në minutën 86 edhe momenti i ngritjes trofeut. Në Spanjë Nertil merr gjithçka. Kampion Evropës për herë të katërt në histori, merr lojtarin dhe logjika kjo është, se ata i shpallën kampion do fitojnë çmimet më të shumta. Rodri, pra lojtari më i mirë i turneut, gjeti rezultatin Elian Tanini. Elian vjen që kishim më 17-30. 2-1 tha tek Spanja. Unë nuk po e mbaja mend nëse e kishte thënë tek lidhjet në program apo e tha tek lidhja që bën. Jo, e tha lidhjet që kishim me kolegun Koçi, tha 2-1 fiton Spanja, tha. Absolutisht e përgëzojmë dhe përshëndesim kolegun Elian Tanini, po me Elianin ne kemi bërë lidhjet për ditë, unë e falenderoj shumë për gjithë bashkëpunimin në program Minuta Zero që ne do të jemi edhe nesër në fakt për të bërë një përmbledhje rezume dhe për diskutuar gjithçka pse Spanja dominoi këtë kampionat evropian edhe mori dhe trofet individual, por Eliani Nertil ka qenë në përgjithësi ka qenë me këto skuadrat e dobta, njëherë me Gjeorgjin, njëherë me Slovakin,
dhe për para finales le temi ndryshoj pak plakën, u bë me atë që ndoshta parashikonin gjithë që të fitonte me Spanjën. Por pa tjetër që meriton një merit shumë të madhe nëse ka gjetur me rezultatin 2-1, sepse të parashikosh një finale me një rezultat në kokë, e thënë i gjunë të basteve sportive, është shumë e vështirë, kështu që e përshëndesim Elianin. Andi, unë të falenderoj, sepse do të japim për të rishikuesit edhe disa lajme shumë të rëndësishme në fakt që vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit. Faleminderit, Nikola.